Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! E keni përgatitur gjithmonë Gabi, receta e sak të qaj të malit për imuniteti. Të ngrohë organizmi dhe shpirtin, por mi të gjitha, efektet e sa janë fantastike për të mbështur virozat, gripin dhe të tëftohurër. Qaj në rëhti malit me gjallë, ëmbëlsuar me pak mjallët dhe pak lëngë limoni, për vlerat më të forta është një nga dhe recetat më të forta në mbrojtet të organizmi. Një tradit e trashiguar brez pas brezin në Shqipri, qaj i malit përzjet me lëngë limoni, mjallët dhe pak gjallë. Këj fundit është një element që i bënëshje e qajt mjaft interesante dhe as pak të qudichme, sidomos për ata që ka në probleme me kolon dhe me fytin. Nëse ju pëlqen qaj i malit atërë, përdore një shpesh kështu në mëngjes, por edhe në mbrëmje. Përgjerja e ti me gjalp rritë forcën vrepruese të vlerave ushqyese. Gjalpi është e për i pasur me vitamina dhe minerale. A i përmban kalcium, fosfor, potasium, zinc dhe magnes. Për pregatitje në këti qaj kene nevoj për këta përbërës. Një grusht me qaj mali, një luk qaj me mjalt, dy luk gjeve me lënk limoni, një luk qaj gjalp të freskët, një fil gjan me ujë. Bregatitja, si fillim zjeni ujë, në fillim në ujë në nëzhehti një qajnë e malit e lini të zjej për 10 minuta, jo gjithë kohë si kure linjat të të zakonshmi. E hiqni nga zjarë dhe hidhë një në filxanë, më pas hidhë lugën e mjaltit, lëngun e limonit në fund edhe gjalpin e freskët, dhe qaj pijet kur është një rohtë. Por cila është fuqia e qaj të malit në shëndet? Qaj të malit është një nga asetet e natyrës që i ka dhuruar njeriu ndihmë për të përmirësuar mirëqenien e organizmit. Sipas të dhënave të Bright Side, çaji i malit ka efekte të fuqishme në forcimin e imunitetit. Ai ndikon në tretjen shumë më të mirë të lehtë dhe lufton alergjit të astmës, dhimbjeve të kokës dhe sinuzitit. Çaji i malit ka një fuqi të jashtëzakonshme gjithashtu në trajtimin e problemeve të të ftohtit gripit, dhimbjeve të fytit, kollës, dhimbjeve të krahrorit, trajtimin për mes qaj të malit mund të ofrojë shumë vlera. Jo më kohë që lësohet limoni së një fruti e gjatësis, limoni është i pasur me vlera të qmora për shëndetje. Vetit kuru e se të ti janë të fuqishme falë vitaminës C, të cilat janë efekt të qëru e se të limonit me njërë në organizë. Mjalti është të cilësuar në dërshekuj si niktari përëndive dhe e vinë edhe shumë lavde a i ka një përdorim të gjërë jo vetëm si mbëlsues. Për para shpikjes antibiotikve, mjalti përdore gjërëstisht në trajtimet të për... nëryshme të problemeve të lukurës. Nëse e pini këtë qaj që mëngjes më nëgjes në vëtë kafes, jo vetëm që do të keni përfitime që ndoshta nuk i keni ditur më parë, por në këtë video do ju të regoj disa nga përfitime që mundëson vetëm pyrja e qaj të mali. Do keni një zemër më të shëndechme, Qaj i malit është të mbushër më antioksidantë fuqishëm që mund të ullim presionin e gjakut. Shtryd në një limon për të marrë më shumë vlerë ashtes të vitaminës C, e cila ndihmon trupin të uaj të përthith antioksidantët. Nëse do pini qdo mëngjes njës një filgjan qaj i mali, dita i do të shkojë më mirë dhe do të keni më shumë energji. Do ju ndihmoj të më shtoni në pesh. Antioksidantët e pranishëm në qaj i në malit janë pro reduktimi të yndyrës të barkut dhe studimet sugjerojnë se kafeja do të çlirohet nga acidet e tyndyrore që bën edhe të digjni më shumë kalori. Ju mbron nga alergji. Studimet japoneze kanë zbuluar se numri i lartë i elementeve përbërës në çajin e malit mund të ndihmojë në forcimin e imunitetit ndaj alergjive, siç mund të keni edhe alergji nga qimet e të kafshëve dhe pluri. Konsumi i çajit të malit do ju ndihmojë të mos vëni edhe nga probleme të ndryshme dhe edhe përfshirja e ti në djetën tuaj e ushqimore, është një nga përbërstit më të mirë për organizmin. Qaj shqiptari malit përdoret nga e gjithë bima dhe gjithashtu. Kjo bima e maleve shqiptare është konsideruar pre shekuish si vlera më e mirë për organizmi shëndecor. Qaj i malit, varjetet i bimor sindiritis, është naturalisht pa kafein. A i është i bërë nga gjethet lullet edhe kërcel i bimës sindiritis që lullëzonë në shpatet dhe malet shqiptare. Edhepse, në vendet e mesdeut kjo qaj akoma bërë pjesë në bimët e njohra, shumica njerëzve përdorin atë në varietetin e thanë. Qaj i malit ndihmon në shëndetin e aparatit tretës dhe përmban antioksidantët e sajnë naturalë. Aja është të plot me flavonoide dhe plot me antioksidantë. Studiuesit kanë zbuluar se bimet e familjes indirektis përmbajnë substancat të rëndësishme që luftojnë në mikrobe dhe inflamacionet. Të gjitha këto bim përmbajnë edhe vajrat të tyre esencial. Një studimi fundit ka zbuluar se ekstraktet që vinë nga bima e familjes sideritis deritis ullin nivelin e tensionit të gjakut dhe qetsoj në gjithashtu e në tuajat të, të gjakut. Studimi i kryer në bikafsh kanë zjerën se Doza do me thënë se ekstrakteve në fjallë në dikmon zgjerimi në zgjerimin e nve të gjakut, në ullin e tensionit të gjakut, ma dhe edhe presionin dhe zemrës. Studiu e si gjithashtu ka në konfirmuar rolin pozitiv të këtyre bimbe në shëndetin e zemrës. Me gjitha të është rëndësishme që gjithmon të mësët e proni për të konsumo një atë brenda normës. Brun sistemin tretës Studiuesit kanë zbuluar se pirja e qaj të marin nga bimja e si ull nivelin e inflamacioni në sistemin tretës. Kjo ndodhë falë pranises e fenoleve dhe, dhe antioksidantve që gjende në tërshëm të këto bimë. Po ashtu, studiuesit kanë zbuluar se inflamacione dhe toksiciteti uleshin për një periuda fatë Kjo si pasoj aftësive mbrojtës e dhe qajtë shqiptarë të malit. Përgatitja e qajtë shqiptar të mali duhet të bëhet ashtu si që u folë me herët në mënyrë që të mërni të gjitha këto përfitime. Tokat shqiptare janë të bekuara me thesare naturale të bimës mas dështore të qajtë të malit. Nuk është aspak pak që di që jo vetë në vendasit, por edhe të huajt, që takoj në kulturën shqiptare mbetet të mahnitur nga bima që është ndritë organizmin dhe ofronë shumë përfitime për të. Diçka është e sigur, as një vënd në bot nuk e prodhon këtë bime cilësi ka ishtë të lartë sa e jona. Si pas burimeve, karakteristikat e tregjeve të uaja për varietetin shqiptar janë në kulmin e tyre. Qaj malit shqiptar të umbet mendjen maru më nunike, të përshinë në e kove të kaluara dhe të rinjallë njësin e plot të shies. Qaj malit është një nga produktet më të kërkuara në të gjithë botën, në komunitetet shqiptare që jetojnë në Europë, Amerikë dhe Australi. Por shpesh, edhe tre guvendas ndodhet pëthuaj se bosh nga kërkesat të mdhaja të qaj të malit. Zakoni shqiptar është të grumbudhimi dhe blerja e sasive të mdha të qaj të malit gjatë verës dhe fillimit të vjeshtës për ta përdurur atë të, të ngruhë të deri në pranverë. Mungesa e qaj të malit në trek i leta pas januarit pasaj të varen të bustina e qaj të plur, pudur, plot me kimikate aromatike, por cilat janë vlerat dhe fuqishme të qaj të malit. Qaj malin tihmon në shëndetin e aparatit tretës dhe përman antioksidant natural. Ajo është plot me flavonoide dhe antioksidant. Studiuesit kanë zbuluar se bimet e familje si deretis përmbajnë në substancat të rëndësishme që luftojnë në bik mikrobe dhe infeksyonet. Të gjitha këto bim përmbajnë në vajra esencial. Ndihmon edhe në ullin e tensionit të lartë. Një studim i fundi zbuloi se ekstrakte që vinë nga bima e familja si deretis nivelin e toksicitetit në gjak dhe që të e në të gjakut. Studimi i kryer kanë zirë në pas se doza do më thënë se ekstraktin në fjal ndihmon edhe në nivelin e tensionit të gjakut, ndihmon në zjarimin e enve të gjakut, gjithashtu në ule e tensionit të gjakut dhe në ule ndaj presionit të zemrës. Studimet gjithashtu konfirmojnë rolin pozitiv të këtyre bimëve për shëndetin e zemrës. Është mirë edhe për sistemin tretës. Studuesit zbulojnë nëse pirja e qaj të mal nga bimet e sidiritis diritis u në sistemin tretës. Kjo ndodhë fale pranisë së fenoleve dhe antioksidantve që gjende në të të këto bimë. Studuesit kanë zbuluar gjithashtu se inflamacioni dhe toksiciteti u për një periuda fa Kjo si pasoj aftës i vëmbrojtës dhe ti. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mosë zëvëndësojnë në këshillat e mjeku tuaj osofruesi të kujdesit shëndetësorë, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.